Ai kanë vra qysh në thim. Po. Tani çfarë ka ndodhur me Shqipërinë? Po. Te ne kemi sipas statistikave po të Bankës Botërore që 65% e të rinjve shqiptar 65% janë alfabet funksional. Analfabet. Alfabet funksional. Alfabet funksional. Çfarë është alfabeti funksional? Alfabeti funksional është një njerëz që di të lexojë, domethënë një vetëm shkronjat, por që nuk di as të interpretojë, edhe as të logjikojë për ato gjëra që lexon. Alfabet funksional. Alfabet funksional. Domethënë funksioni i tij është që të lexojë. Lexon në mënyrë robotike. Lexon si robot, por pa fuqi. Por nuk kupton. Perceptuese. Nuk kupton, nuk logjikon dhe nuk reagon. Mbi bazën e informacionit që i vjen nga ky lexim. Patjetër. Dhe 65%. 65%. Dhe këto janë statistika që përpara pandemisë, vetëm. Qartë. Pse mendon që pandemia mund ta ketë? Po patjetër. I ka dhënë një shkel tjetër? Po patjetër. Mos shkosh ti 2 vjet në shkollë, mos kesh kontakt me mësuesin në shkollë. Mos kesh kontakt me librat. Mos kesh kontakt me tjetër kjo që do të paguash. Patjetër. Mos kesh kontakt me drasën ku shkruhet. Me shkumsin, me mësuesin, me letrën, me bankën e shkollës, me mjedisin, me kulturën e të mësuarit. Qartë. Ne flasim për një shoqëri që nuk në të cilën janë dëmtuar komplet konceptet e ligjit, të besimit moral, të besimit fetar të moralit. Njerëzit i kanë lënë pa si lloj besimi, po, as Zot, as kom, as shtet, as fe, as gjë. Njeriu, prandaj e krijovi ligjin. Po. Që të mirë qeveriset. Aha. Njeriu prandaj e krijovi moralin.